Eulex cakton prokurorin i cili do të drejtoj hetimet rreth raportit të deputetit Zvicër Andik Marti. A ishtë Amerikani John Clint Williamson dhe do të drejtoj task force në Eulexit për të hetuar akuzat e bora në raportin e Dik Martit. Eulexi ka nisur hetimet më 27 janar të këti viti. Raporti Dik Martit akuzon pjestarët dhe udhëheqësit e UÇK-s, veçanërisht kryeministrin Hashim Thaçi, si të përfshirë në krimin organizuar, trafikun e qenive njërzore dhe shitjen organeve të tyre në tregun e zindër komtar. Si që pretendon Marti, organet mereshin nga të burgosurit e vrar nga UÇK, pas luftës së vitit 99 në Kosovë, pas i komandantët e saj drejtonin disa burgje në kufirin mes Shqipëris dhe Kosovës, ku kryeshin dërhyrjet. Në bas të këti raporti, Këshilli Europës hartoj para pakosh, një rezolut e cila kërkoj jetime për akuzat e ngritura. Në raportin periodik Prill Korik, i cili do të prezentohet nga Ban Ki-moon, thuhe se task force-a do tjetë përbër nga dy prokuror ndërkomtar dhe disa hetues të tjerë të specializuar në hetimin e krimeve të luftës. Task force-a e cila do të ushtroj funksionet në autoritetin administrativ të kreut të komponentit të drejtësisë e Eulexit, do tjetë vendosur në Bruxelles dhe Prishtinë. Senatori Marti ka thënë se nuk ishte akuzuar direkt ndonjëherë Thaçin për përfshirje në trafik, por se është e vështirë të besohet se ai nuk ka dëgjuar për këtë trafik. Misioni Eulex ngriti në muajin janar një task force për hetimin e akuzave për krim të organizuar dhe krime lufte. 50 vjeçari Williamson, që do të drejtoj hetimet, më parë ka shërbyer si ambasador për çështjet e krimeve të luftës në Departamentin e Shtetit dhe më pas ka punuar për Kombet e Bashkuara.